Dita e ujit të bekuar e njohur ndryshe si Epifania u kremtua këtë të martë 6 janarit edhe në qytetin e Vlorës me ritualin tradicional të hedhjes së kryqit në det. Besimtarët ortodoks u mblodhën në Bregdet për të ndjekur nga afër ceremoninë fetare, ndërsa vetëm njëri prej të rinjve ka sfiduar temperaturat e ulta dhe detin e trazuar me dallk për të kapur kryqin e hedhur në ujë. Shkoqam kërët atje, Këtë vit kryqi është kapur nga Mario Nesuri, i cili hodh në det mes të ftohtit dhe dallgëve të larta, duke u bërë simbol i besimit, guximit dhe traditës që ruhet prej vitesh në qytetin bregdetar të Vlorës. Ai u shpreh tepër i lumtur që arriti të kap kryqin e hedhur në det. Mario Nesuri nga Vlora, mosha 30 vjeç. Kjo është një ditë e shenjtë për besimtarët e Krishtit, me pak kushte të vështira atmosferike, po mendimin e Zotit ja dolëm. Rituali i Epifanis simbolizon pagëzimin e Jezu Krishtit në lumin Jordan dhe bekimin e ujrave, një nga festimet më të rëndësishme për besimtarët ortodoks. Atë Konstantin Prifti i Kishës Ortodokse të Vlorës, gjatë ceremonisë theksoi rëndësinë shpirtërore të kësaj dite, duke uruar besimtarëve paqe, shëndet dhe mbarësi. Sot, në këtë ditë të shenjtë të madhe të krishterëve ortodoks, dita e Epifanis, pagëzimit të Zotit Krisht. Në kisha ershme pagëzimin dhe krishtinit i bende në një ditë, por më vonë kisha i ndalë. Dhe kjo ditë e bekimit të ujrave, e bekimit natyrës, është dita me shenjtë për të gjithë botën, sepse Krishti kur u pagëzua, u bekua natyra, u bekua ujrat, dhe sot ujrat janë të bekuara. Dhe në këtë ditë të shenjtë, unë uroj të gjithë besimtarët ortodoks të marrin bekimet e Zotit në shtëpitë të tyre, edhe sot kemi ditën e shfaqjes së Shenjtë Trinisë, të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë, kur Krishti u pagëzua nga Shën Joan Pagëzori. Dhe Krishti u pagëzua në moshën 30 vjeç, aq sa kishin Marion. Kur Krishti u pagëzua, tani ai filloi misionin e tij jo si një njeri thjesht si zyrtar, por si një mësues. Dhe sot ne e quajmë dita e dritave, sepse Krishti erdhi në botë dhe ndriçoi botën me mësimet e tij, me doktrinën e tij, me fjalët e tij, me ungjillin e tij. Edhe ky mësim vazhdon dhe ndriçon gjithë njerëzit në gjithë botën. Dhe me të vërtetë, po të shikojmë, themi ne, Krishti solli erë të re, si kjo era që fryn sot. Era e re, edhe bota filloi të regjistrohet dhe të filloi të numëroj me numrin 1. Dhe unë ju falenderoj televizionet që ju në këtë ditë kaq të vështirë, erdhët dhe u lagët dhe sakrifikuat. Zoti t'u bekoj edhe këtë ditë të bekoj gjithë shqiptarët kudo që janë, gëzuar për shumë vjet. Ceremonia u zhvillua në një atmosferë solemne dhe respekti për traditën, duke e kthyer edhe këtë vit Epifanin në një nga momentet më domethënëse fetare për komunitetin ortodoks në Vlorë.